A ka bërë kjo çështje, se po ju dëgjoja me shumë vëmendje, a ka bërë çështja Beleri dhe qasja e Greqisë ndaj Shqipërisë që vetë zoti Mitsotakis të ketë jo pak, nuk do doja të përdorja termin përplasje, po debate edhe me Gjermaninë, dhe a do t'i kushtoj kjo Greqisë në diçka? Dhe nuk mendoj se do të ketë një kosto për Greqin. Shikoni pak, diskutimet dhe debatet që bënden brënda BE-s, dhe këtë do t'a shihni dhe ju, kur Shqipëria do të integrohet në BE, por diskutimet që bën me des partnerve janë gjithmonë intensive. Flasim për 27 vende, 27 qeveri të ndryshme, 27 qasje të ndryshme për mënyrën se si duhet jenë gjërat në botë. Pra, pikpamet nuk janë të unifikuara, por në linjat të përgjithshme, para çështjes Beleri, Greqia me Gjermaninë kanë qënë dakord që dhe me luftën në Ukrainë, kanë qënë dakord përsa e përket zgjerimit të BE-s dhe me vendet e Balkanit Perëndimor, madje dhe Berlini ka qënë dakord, por ama të gjitha këto pikpamje kanë qënë të dakordsuara dhe Shqipëria dhe Greqia në takime të Rama Mitsotakis kishin folur madje për të gjitha marveshjet që do të qonin dhe të zgjidhnin mos marveshjet që kishin më përpara. Përsa e përket delimitimit të zonave detare, përsa e përket të zonave të ekskluzivitetit ekonomik, që është të kalimit të disa situatave në gjykatën e Hagës, pra flasim për marrëdhënie shumë të rikuperuara dhe shumë të përmirësuara. Tani, çështja Beleri, mendoj dhe dua të mendoj se është diçka që mund të tejkalohet pa pasur nevoja ma që asnjë nga dy palët të pësoj dëmtim dhe të pësoj pasoj. Pra, ta shofim si një çështje që të mos kemi një humbës dhe një fitues. Ky është mendimi im personal.